Amazon shkurton 30.000 vende pune për shkak të përdorimit të AI. Kompania Amazon po përgatitet për një nga shkurtimet më të mëdha të vendeve të punës në historinë e saj, duke njoftuar shkurtime që mund të prekin rreth 30.000 punonjës, duke filluar nga dita e djeshme sipas njoftimeve të shtypit. Lajmi raportuar nga The Guardian shënoi një ndryshim rrënjësor nga numri i madh i punësimeve gjatë pandemisë COVID-19, ku kërkesa për blerje online u shty në gigantin meselin në Seattle të zgjeronte me shpejtësi fuqinë punëtore, edhe pse shkurtimet e vendeve të punës përfaqësojnë një pjesë relativisht të vogël të gjithë fuqisë punëtore globale të Amazon, afërsisht 1.55 milion, ndikimi do të jetë i rëndësishëm për afërsisht 10% të tyre 350.000 punonjës të saj të korporatave. Ky është shkurtimi i madh i vendeve të punës ndërmarrë ndonjëherë nga kompania. Lëvizja e Amazon pasqyron vështirësitë që shumë kompani të teknologjisë dhe tregtisë elektrike po hasin në ruajtjen e ritmeve të rritjes së të ardhurave gjatë pandemisë. Normalizimin e kërkesës dhe të presioneve të marzhit, kompania po detyrohet të rivlerësojë strategjinë e saj të zgjerimit dhe të kërkojë mënyra të reja për të përmirësuar efikasitetin.